sot diskutojmë për tri çështje. E para për çështjen e ndarjes së buxhetit shtesë për komuna për të menaxhuar situatën me Covid dhe për të marrë komentet nga kryetarët e komunave për kriteret që duhet të përdorin për ndarjen e këtij buxheti për 10 milion euro plus shtesa tjetër për 29 milion euro që komunat i kanë në dispozicion për të shpenzuar qoftë për furnizime të mirë të shkollave ose të qendrave të mjekësisë familjare ose për të ndihmuar bizneset ose familjet në asistencë sociale, pra është çështje komplet e tyre se si vendosin ta shpenzojnë këtë. Buxhet e dyta biseduam gjërësisht për fillimin e vitit të ri shkollor. Ministri i Arsimit prezantoi master planin, po e quaj, që i përcakton kriteret, procedurat se si hapen shkollat dhe si funksionojnë shkollat dhe çfarë ndodh në rastin e një shkolle na paraqitet në raste të infektimeve, edhe me ministrin e shëndetësisë gjithashtu diskutuam në detaj, bëmë një vlerësim të situatës së pandemisë, vlerësuam efikasitetin e masave që kemi ndërmarrë deri më tash dhe u dakorduam se si të veprojmë me tutje sa i përket masave për të menaxhuar këtë pandemi. Unë jam tepër i kënaqur me diskutimin e hapur, korrekt, drejt për drejt me kryetarët e komunave dhe me ministrat. Përkat është kriju, është etabluar një komunikim shumë i afërt i nivelit qendror edhe i komunave, gjitha komunave të Kosovës, pa përjashtim. Gjitha komunave, unë besoj që kjo është një hap i mirë i ndërtimit të këtij konsenzusit nacional për të adresuar prioritetet dhe sfidat në për cilat po kalon. Master planit do të kalon në qeveri së shpejti dhe vendimin pastaj do të merë Ministria e Arsimit duke i zhvillu ato që thash më herët protokollet që tërgojnë hap pas hapi se çka ndodhë në se cilin prej shkollë, varsisht prej numërit në zëndëve për klasë, numërit total të nëzëndëve në shkollë dhe çështje të tjera. Sa i përket buxhetit, siç e thash, komunat kanë në dispozicion 29 milion euro për t'i shpenzuar për nevojat e tyre në menaxhim të pandemisë edhe të fushës së arsimit, edhe 10 milion euro shtesë që i kemi ndarë për komunat për t'i shpërndarë drejt për drejt komunave për të menaxhuar me këtë situatë, plus janë edhe 10 milion euro shtesë në Ministrinë e Arsimit për të bërë përgatitjet e nevojshme për mësimin online edhe përgatitjet e tjera. Pra nuk është fare çështje buxheti, as pak është procedura që duhet të ndjekim dhe përgatitjet që duhet të bëjmë, sepse tash ju po shihni shtrohet nevoja për kritere shumë më strikte sa i përket pastërtisë në shkolla ose bartjes së maskave ose angazhimi i stafit mësimor shtesë, sepse do të ketë më shumë klasë të nxënës dhe më shumë orë mësimor që duhet të organizojmë. Andaj komplet organizimi i mësimit online edhe në gjuhën e komunitetit, pra është një mal i madh i aktiviteteve dhe punëve që është vënë deri më tash nga Ministria e Arsimit. Tash ajo që unë e them me kënaqësi është që ngadalë është kriju kultura përgjithshme respektimit masave. Gati nuk shen njerëz pa maske kur lëvizin nëpër rrugë ose nëpër dyqan ose nëpër vende të tjera. Pra nuk do ketë nevojë shumë për maska sforcuese, po më shumë për këshilla dhe informim më të drejtë. Nuk mund të them që do të shkojmë ka lirimi i masave, sepse situata me Covid nuk është që është duke u lehtësu, është fakt që ne kemi një numër më të vogël të rasteve të reja, por numri i rasteve me fatalitet është shumë i lartë, tepër i lartë.